Tharja e kanalit vaditës në fshatin Polis Studan, ngriti në protest mëngjesin e kësaj të martë, banorët e njësisë administrative Shushic në Elbasan. E po çfarë pasoj? Po mi bojë dhe si mjeti. Po mirë, ma kanë kështu zgjidhë kjo duke zënë. Ata bllokuan rrugën Shushic Fush Bual, duke mos lejuar banorët të lëvizin, si dhe mjetet e firmës, e cila po ndërton disa hidrocentrale në zonë. Banorët bëjnë përgjegjës kompaninë private se kanë bllokuar kanalin, duke sjell tharjen e të mbjellave. Ka lënë afatin, ka marr kontratën, që do me 15 maj vjen ujti i Shushis. Çfarë lloj dëmi tjet? Vjet e pun pak me vonesë pa e sollën. Si vjet e kanë bllokuar. Thonë dhe rregulloj. Ai e ka dëmtuar me dikë e me gjitha. Dhe fut mina, gërmo, u tha ty, a bllokumi jonë. Bëhet çfarë të dojnë. Ne duam ujtin në Shushis. Ime nëse ka fati bordi kullimit, kryetar, në Tiranë atje? Pjesh ka ikë dam. Në talet kanashin, ky ka ky zotëria ka bëj investim për bëj drejtë central. Shumë bukur ta bëj. Po at kanalin tonë se ka bllokuar, ta pastroj. A do të më thyen bom? Ai thot, mi fjalë do të justifikoj punë ato gabimet e veta dhe thot që unë pastroj për ditë. Ne ka majt në tension gjithnjë që do ta bëjmë. Gjatë protestës pati konflikte midis administratorit të firmës që po ndërton hidrocentralet në Fush Bual dhe me drejtuesin e njësisë administrative Shushic. Të dy palët pretenduan se kjo ishte kompetencë e bordit të kullimit, duke anashkaluar përgjegjësit. Po, na e kanë dhënur shqetësinë dhe neve kemi vënë gjithë instancat në... i kemi njoftuar, i kemi thanur që shumë për situatën dhe po që ne do ta bim në kohë ujit. Po jemi dy javë me vonesë më shumë se ne. Tani të përgjigjen ato. Për vit ka qenë një procedurë që kanali pastrohesh nga anë e bordit kullimit. Vjet e kanë pastruar unë. Nga mungesa e ujit për vaditje preken disa fshatra. Ndërsa nga bllokimi i rrugës, këtë të martë u pezullua mësimi në shkollën e fshatit Fush Bual, pasi mësuesit nuk patën mundësi të shkojnë në institucion. Ndërkohë, i kontaktuar nga MSN, bordi kullimi tha se janë në dieni të problematikës. Sipas drejtuesit të këtij sektori, Genti Aliçkolli, kanali vaditës është në funksion të plot për ujitje, por problemi qëndron tek rrëshqitja e dherave dhe gurve, të cilët kanë bllokuar kanalin hyrës. Aliçkolli pretendon se po punohet me krah, pasi mjetet e rënda nuk mund të hynë si pasojë e terrenit të vështirë.